Mirëse erdhët. Bim Bam Bum është kopshti i parë në Shqipëri me standarde europiane. Prindër e fëmijë, këtu do të gjeni shumë gjyra, pafund dashuri, profesionalizëm e përkushtim. I vendosur në kodrën e diellit, prej 1000 metra shkatror me një mjedis ekologjik të ngrohtë, ideal për mirëritjen e fëmijëve tuaj. Bim Bam Bum ofron atelier arti, palestër, bibliotekë, lodra në natyrë, si dhe sistem të plotë sigurie e kamerash. Për dizajnimin dhe arkitekturën, ky kopësht është vlerësuar nga revistat prestigjioze në botë, si Azure në Kanada, Pedrali e Progetti në Itali, Bob në Korenë e Jugut e të tjerë. Ne e dim që ju na besoni dritën e syve, ndaj kopshti Bim Bam Bum është i mbushur me dashuri, pozitivitet, profesionalizëm e angazhim. Fal një programi cilësor të integruar, stafit të kualifikuar, klasat e pajisura me mjetet e dura didaktike, ku fëmijët mësojnë të shprejnë bukur gjuhën amtare, si dhe marrin njohuritë e para në gjuhën angleze. Gjithashtu bashkëpunimi me prindin, asistenca psikologjike e shëndetësore janë permanente, sepse qëllimi ynë është zhvillimi emocional dhe rritja e vetvlerësimit tek fëmijët. Në kopshtin Bim Bam Bum shijohen vetëm ushqime të shëndetshme, gjithmonë të freskëta, me një menu të kontrolluar nga dietologu. Vini re. Ne kemi menduar edhe për prirjet e fëmijëve. Përveç se duhet zbuluar talentit tyre, çdo shkëndija aftësi do të zhvillohen në qendrën multifunksionale Bim Bam Bum, me kurse për pikturë, balet, muzikë, sportet e tjerë. Stafi ynë i kualifikuar do të bëj më të mirën për të rritur artistët, sportistët dhe gjenitë së ardhmes. Sepse për të gjithë fëmijët, ne jemi Bim Bam Bum. Zëndit, këtë va të rritëm.